Raporti 6 mujor i punës së prokurorisë speciale ka mbritur në kuvënd, ndërsa deputetët do ta shqyrtojnë të hënën ardhshme. Kryeparlamentari Trajko Veljanovski caktoi seancën plenare për më 26 tetor. Prokuroria Katica Janeva paralajmëroi se do të paraqitet në kuvënd për të prezantuar atë që kanë punuar ajo dhe ekipi i saj në 6 muajt e kaluar. Deputetët, përveç raportit të Janevës, do ta shqyrtojnë edhe punën e të gjitha prokurorive publike për vitin 2015. Raportin e speciales do ta shqyrtojnë edhe në Këshillin e Prokurorëve Publik, prej ku do të kërkojnë Katica Janeva të jap llogari për punën e bërë.